pari sportivi mai fai, che di casual variante, che di sportive, ca... Ti mettete in spatling, mettete in sending. Torno a sparire anche nel pompo. Questo sarà stato il mio sparito federale. Unë jam shumë e lumtur që një ëndër që e kompozon Saudit Emirat e kompon realitet. Kjo ëndër nuk ka përfundu këtu, ende jam rrugës, kështu që më pret Parisi 2024. Unë edhe më herët kam thonë që këtë cikël olimpik, synimi jam nuk është kualifikimi, është medalja olimpike, kështu që po shpresoj shumë që të më prijë fati edhe të kem shëndet drejt Parisi 2024. Sa i përket që do marr pjesë në përkohë ose gora, i përket trajnerës tam, kështu që besoj që trajnerja Mariula Sallauka është duke bërë planin për tani e tutje. Po normalisht që pa mbështetjen e Komitetit Olimpik që më ka mbulu për kombo jashtë vendit, kishte me qenë shumë më e vështirë këto rezultate, kështu që e falenderoj shumë për bashkëpunimin edhe mbështetjen që e kam pas me mua. Jemi shumë të lumtur, është një rezultat tepër i mirë, kualifikimi me normë olimpike për Paris 2024. Ju e dini tash që më tash i kemi edhe 5 normë olimpike nga gjudo, tash u bashkandit edhe boksi, edhe kë ka qenë qëllimi edhe i Komitet Olimpik që të kemi sa më shumë normë olimpike, të vazhdojmë me sa më shumë norma edhe me kualitet. Kështu që tash përshkojmë me kualitet edhe nga gjudo edhe nga boksi, u pa lufta e Donjetës në luft, jashtë akonisht e mirë, edhe normal që rezultati nuk mungaj. Bisedua me Donjetën edhe me kryetarin e Federatës së Boksit, me sekretarin, me trenerin e Donjetës që të bëjmë një plan të përbashkët që qka të mundemi nga Komiteti Olimpik edhe nga Ministria dhe nga Federata e Boksit që të përkrahim që të ketë sa më shumë mundësi të stërvitet në kamët të ndryshme që të shkon në përgatitje, në Paris në përgatitje më të mirë të mundshme.